Pas një seance që zgjati më shumë se 10 orë, gjykata kundër krimit dhe korrupsionit dënoi me 14 vite burg Arber Çekajin, të akuzuar se trafikoi sasinë prej 613 kg kokainë. Gjithashtu tokat e Zeza dënuan me 8 vite 8 muaj burg shoferin e kamionit që transportoi kontenierat nga porti Durrësi drejt kompanisë Arbri Garden, Armando Pezaku, ndërsa menaxheri i kompanisë Donaldo Lushaj u dënua me 10 vite e 8 muaj burg. Prokuroria akuzoi Çekajin si organizator të trafikut të kokainës nga Kolumbia në Shqipëri. Lënda narkotike u zbulua në shkurt të 2018-s në Maminas, pasi ishte fshehur në një kontener me banane që ishin porositur nga Çekaj. Në seancën e së martës që u zhvillua me dyert të mbyllura, Çekaj tha se prokuroria dhe policia urdhëruan ndërprerjen e operacionit me qëllim fshehjen e trafikantëve të vërtet. Nuk janë trafikantë. Duke më arrestuar mua, policia, organi akuzës bëri një akt të paprocedentëm në mua. Deshi të më faturojë mua një gjë. Që sështrinë, që të shpëtojnë të trafikantët e vërtet. Të njëjtin qëndrim bajtën edhe avokatët e të arrestuarve që e konsideruan vendimin të papranueshëm. Kushdo profesionist, qoftë ata që sa kanë filluar fushën e jurisprudencës, do të skandalizohet me këtë vendim, për arsye sepse ju siguroj nuk pati absolutisht asnjë provë. Arber Çekaj, Donaldo Lushaj dhe Armando Pezaku akuzohen për trafik ndërkombëtar narkotikësh dhe grupi strukturuar kriminal. Nëse sasia rekorde drogës do dilte në treg, do të kapte vlerën e rreth 180 milionë eurove.